48 familje të këtij pallati në Laç kanë mbi 2 vjet që banojnë me qira. Tërmeti u dëmtoi apartamentet. Pallati është vlerësuar DS3, pra ka nevojë për riparim të thelluar. Prej disa ditësh punimet kanë nisur. Banorët kanë kërkuar të njihen me projektin, por bashkia nuk i është përgjigjur. Ne kena kërku takim me kryetaren, kena bërë kërkesë në herën e parë, s'na përgjigj njëri, kena bërë kërkesë në herën e dytë, s'na përgjigj njëri. Takum edhe këto të inspektoriatit, thanë do të vim ditën e hënë, s'erdh njëri këtu. Nuk ka asnjëri as më na shpjegu se çfarë projekti ka pallati, as për hyrjet mrenda që janë cop-cop, çe me të gjitha. Me sa kanë ndjekur punimet, thonë se nuk po bëhen me cilësi. Themelat nuk i kanë hap tamam. Projekti a mushëm këtë balkonet. Me që të nërhyrë nuk ka siguri se themelet i kanë lënë pa fot, hekrit. Bashkia dje shteti ta verifikuje. Ose për njëshet në luan punimet. Të nërtim, janë të bojë jashtë normave gjithë gjithë. Kam 3 fëmijë të mrena në palat, që nuk kam besim t'i lej mrena. Restaurimi këti palati ka nisur vetëm në pjesën e jashtme. Banorët tonë se është nevojshme të riparohen dhe ambientet e brendshme. Nuk na ka respektu kërkush si komunitet fare, si me qonë një cat nëne se cat babës. Nuk ka njëri e shive, që? A bëja, bëndë mu jetu këtu? Kjo ka hikë kjo kësi morë. Ka hikër si këpatur, hecë shive atje. Që kërkon ju? O shok, ne kërkojmë specialistët që të binim me futrop, mrena, me futjërzit. Na tha, do regulohen pjesërish brenda. Dhe, unë nuk nëndoj që të regulohen pjesërish, sepse nuk është e denjë, ka ti dytë. Qa të bëjmë ka të katër, ku ka ti dytë, nuk është e regulohen. Burime nga bashkia e Laçit sqaruan se pallati do të restaurohet si jashtë ashtu dhe brenda. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.